Lumbar Sadiu është ndër emrat më të përfolur në mediatros, por jo vetëm. Ai komentohet në pothuajse secilin postim që ai bën. Së fundmi ka postuar një foto me gjuhën jashtë, dhe ky një veprim i pahishëm i cili u komentua nga ndjekësit. Jam çu i errëm se normal nuk bëj këto gjëra, shkroi Lumbardhi për krah fotos. Nga ana tjetër, i rikujtojmë se Lumbar Saliu është në një lidhje dashurie me Kader Kicaj dhe tani ata janë mjaft të lumtur pasi kaluan krizën që kishte pushtuar lidhjen e tyre. I rikujtojmë se Lumbar Saliu është fituesi i edicionit të shtëpisë më të famshme në Kosovë këtë vit.